Brisita që i kondi pas shkarkimit, Meta shpallet në grata dhe arestohet, duhet të dërgohet në burgun e Reçit. Juristja Brisita Gjigondi përri një deklaratë fort ku tha se presidenti Ilir Meta do të shkarkohet nga gjykata kushtetuese. Si pasaj, hapi 2 do të jetë shpallja në grata e presidentit, ndërsa hapi 3 do të jetë burgu i Reçit për kreun e shtetit. Unë mendoj se hapi parë është shkarkimi, hapi 2 në grata dhe i 3 burgu i Reçit, dhe sidomos konfiskimi pronave. Duhet i godasësh aty ku i dhëmë më shumë. Tha Gjigondi. Për juristen, Brisita Gjikondi prej qershori 2021 kushtetuesia duhet të ishte më dinamike duke qënë se do konfirmon të një vendim të marrë nga parlamenti. Kushtetuesia ka treguar se është e brisht dhe nuk ka vetien dhe një formim të lartë kushtetues, si që duhet a kishte. Për të gjitha çështjet ka shkuar dhe konsultuar me Komisionin e Venecias, që nuk është shumë pozitiv për të. Për rastin e Metës, do fitoj goxat e rend e kshqiptarët nëse kurorëzon shkarkimin e ti si president, si një person i padenjë për atë pozicion. Tha ajo, si pas 99% të shqiptarëve kam parë mes dhe figurë se Ilir Meta kurse si dhe asnjëherë nuk ka kryer funksionet e një presidenti. Presidenti ka qenë nxitës i përçarjes, kam pajtur anën politike haptasi dhe deklarata bombastike që do të jepte dorëheqje nëse fiton te Edi Rama. Ka qenë denigrues për balë ambasadave të huaja të akredituara në Shqipëri, asë një moment dhe kur nuk është marrë me politikën, ka qenë i padenjë si president duke sill një figurë qesharake.